Ngoha këtë historive që por qëndrao që me mujtë me kuptu, por shkak se janë të lidhë ta rjedhoja historisë është e lidhë shumë me njëna tjetërën. Muhammed a.s. u kanë njëherë të lezu Kur'an. E Omer radiallahu anhu para islamit tina u kanë duke dëgju Rasulin a.s. të lezu Kur'an para islamit. Ajetet i ka lezu Rasulin a.s. Omer radiallahu anhu e ka ngu. I ka lezu Rasuli alaihi salam fjallën Allahot azogjel që thëtë Allahu azogjel Fala uqosimu bima të bësirun Wa ma la të bësirun Betohëm në ato që ka shihni Dhe në ato që ka se shihni E ka lezu Rasuli alaihi salam Omer radiallahu anhu pëngon edhe i ka pilqykja Edhe ka thënë në vete shaer Po mbilqen, po të ku ka poet Poet të ku ka Poet hesapi, shkruan poezi që aty. Ky të menu në veti për këta shka pënin, Rasule a.s. të i lezu ajetet. Për ata për thamë, për qëndrau për shkak se jenë shumë të leta. Të ne ka lezu Rasule a.s. Innehu le kaulu Rasulin Kerim. Kjo është fjal e një Rasulit që është me pozit veçan të Allahu. Dhe me thanë, është fjal e Allahu që e për qëllë Rasule a.s. Ma hua bi kaulu shaer. Nuk është kjo fjal poeti. Nuk është poet Rasuli alayhi salam, ky vetëm mënoi që ke poet. Ajetet pja demantojnë këta që po menon veti Omer radiallahu anhu. Kur e nin Omer këta thot kahin. Këtu ka magjistar. Magjistar. Rasuli alayhi salam kënin aty lezu kën vetë të menu. Do të thënë, historia shkon shumë më shpejt me fjalë na merr shumë kohë me treguash. Ky ka menu në vetë që Kur e ka pa që ajetet pja demantojnë që kjo është poet, Rasule a.s. ka thonë veti, kehen, të ka magjësar. Rasule a.s. ka vazhdu ajetet, ka thonë Allahu azogjel, wa ma hua bi kehen, kë nuk është magjësar. Kalile me të minun, kalile me të dhekërun, pakini për atyne që mendani, pakini për atyne që besani. E shëfë po interesant, kur e ka pa Omer radiallahu anhu që aji cili ka thonë këto fjalë, është ai i cili e din që ka në zemrë në Omerit, i ka lënë mbresa kjo, e ka prejk zemrë në Omerit radiallahu anhu, edhe është bo sebeb, prej sebeb për me pranu islamin në Omerit radiallahu anhu, edhe kjo i ndohet shumë shpesh muslimanve, e kini hadhë, e kini telashe, ulesh me lezu Kur'an, shumë shpesh ndohet, a jeti parë është ai që të fletë ty, shumë shpesh ndohet kjo, ulesh me lezu Kur'an, jetë të menu në telashe në vete, nashda dhe pikrish për jasoj telashe që e kiti, je ullë me lezu Kur'an pak me qëtësu zemrën tane, kur ullë është ajeti i parë, duke që për të fletë ty, duke që për ty ka arke, për telashe në tane ka arke, e lusëm Allahën e Azogjel me në letësue.